që kueste do ashur të emisionit në zonë. Unë jam Albina Zenedi dhe këtë të pram të si shdo tjetër do t'ju shushroj në minutat në vazhdem, ku do ju sjellim rrisit e showbizit vendor. Por fillimisht, para se t'filloj me ato se qka kemi pregatitur ekskluzivisht vetëm për juve, duat i falenderoj sponsore tonë që tani ma janë pjesë e emisionit në zonë. Mobilierin Diana për këto mobilje të rehashme dhe të mrekulueshme. Boston Group për tapeta, cilat për gjithë shka në këtë studio që ka pushini është nga Centimetri Urban Studio. Për dukje në time për këto javë është për kujdesur studio që Olka, ndërkash për veshje në time marka e njërë Lindax Kosova. Emisionin e sontëm e nisim ëmbël, e ai që na ka sjell ëmbëlsi ishte këngëtari Arbër Gjota, i cili ka sjell projektin e tij të fundit Karamele. Ai ishte Karamela dedikim për dikë e kuptoni në rubrikën në vazhdim. Ëmbla karamele ti je, ëmbla karamele mele je, ëmbla karamele ti je, apo vjen, apo vjen, ëmbla karamele ti je. Karamele është kënga e fundit e këngëtarit Arbër Gjota. Ai këtë projekt e promovoi në emisionin Zoom ku shpalosi detajet. Ku ka marrë dikur rreth 3 javë. Këngën e ka bu Irken Cyka, është autori i këngës. Teksti Petro Gjori, ndërsa misin edhe arrangementin ka bu Jojo. Gjitha i kam kolegë nga Shqipëria, nga Tirana. Në këngën e më kënaqur, mirë ka dolë, kënga më pëlqeu. Po pëlqejet, po mjen shumë mirë, klikimit po ecin, kështu që çdo gjë është rregull për momentin. Teksti Karamele ka të bëj me një vajzë të ëmbël. Kush është Karamele Arbrit? Titulli Karamele, tekstin e ka bërë Petro Gjori, siç e thekat më herët. Për kënd ka menduaj, unë nuk e di. Mirë po, ka dalë një tekst i mirë, tekst është shumë i mirë, i përshtatshëm me kohën, edhe për atë edhe besoj që kënga po ka sukses. Edhe Arbri si shumica këngëtarëve tjerë është aktiv në përdasma dhe mbrëmje të ndryshme rinore. Por si qëndron me pagesa ky artist? Këtë punën e pagesës pak e kam pikë dot me full publikisht në fakt. Me gjitha te, unë deri diku jam i knashun, unë e kam një qmim timin, atyre që i konvenon dhe më thonë thirin me atë qmim. Nuk luin qmim, e kanë qmimin sakt. Atyre që e konvenon edhe din sa shkën Arbri, dhe më thonë, në firin, ndërsa ata që nuk jo kombinojnë qmime, ose se i kaplët kanktarë që ndërsa janë pak ma të lirë, me gjitha të unë mendoj që për kualitetin që e ofroj, si në dasma, si në për mërami muzikore, e kam qmime shumë korekt. Pas këti projekti muzikor, a i ka vendosur që të marë pjesë edhe në gjirimet e vitit të ri 2018, e më pas në muajnë shkurt të sjell edhe një këng tjetër, që për në zëm e zbulon vetë a i. Për projektet e tjera tashën gjirimet e vitit ri, do t'jem prezente në përterizorit e Kosovës, po ashtu do t'jem live në një nga televizionit e Kosovës. Po ashtu, në bas gjirimeve, diku ka shkurti, nuk jam bashkë sigur sa këtë dhimi një balat tjetër, tre. Baladën ja kam besu virusit, besoj që do del mirë, nuk e kam dëgju ende, por kam besim të virusit shumë, shtu që besoj dhe del një projekt i mirë. Do asma të shumë fytyrave publike kanë qenë enë këto vetë. Njëra nga to ishte ceremonia e martesës së Besnik Qakës dhe Lolitës. Personin i kuqer për t'ja argëtuar ishte pikërisht Arbri, por në media vëmendjen më të madhe morën të tjeret e jo këngëtari që argëtoj. Arbri ka një shpjegim pse ndodhi një gjë e tillë. Me portale nuk mena shumë me thonë drejten. Ata që shkrujmë, shkrujmë po dijen tim ose po shtyrën time, se ka plot që do të kanë kontakt me portalet shumë ta. Nuk e di, në fillim kanë qenë bajki do shkrimit mira, sepse në kanë qenë këngëtori Niko Qiri i dasmës të Besnik Qakës, edhe falenderoj shumë, ka qenë knasi shumë e madhe. Është për folë mjaft, është knasi shumë e madhe me qenë në emisionin ju në Zoom, me ty Albina. Falenderoj shumë kiftu, i përshëndes krejt shqyqus të këti emisioni. Në rubrikën 2 për këto javë janë fotografje Nehat Behrame. Ai është fotograf i disa ftyrave publike përfshirë këtu edhe këngëtaren Morena Taraku.
si lindi fotografia si pasion e u bë profesion dhe a paguhet ky profesion në Kosovë tregon vetë në hatë. E nisi si pasion e ju bë profesion, madje duke u bërë fotografi fytyrave publike. Bëhet fjalë për fotografin profesional Nehat Berami. I ftuar në Zoom, a i flet më shumë për këtë profesion. Fotografinë e këm pas pasion që shmëti, po njerë s'kem pas është të kushtet me pas aparata, sa dhe sështë që ka pas në shtaku me ditë, kështë me telefon, të në këm bërë një aparat, kështë që në kënë digital, ka dikon do shtatë, 6-7 vjetë që vishë këmë fillu, taman më marë, sidomos me fashion, ma shumë përqem fashion. Si që ndrojnë raportet me fytyrat publike, thot vetë në hate. Unë fotograf personal i Marina Tarakut, po kom edhe bashkëpunimi tjera, për shumë fotografoj edhe trajnerën edhe kampionën Geta Beqen, Gent Fatalin kom bashkëpunime më këmëtar tjera. Që dhe më karami të ku. Profesioni fotografit ka dhe vështirësit e veta. Nuk është e letë të arrish deri të këshkrepja duhur, e për në zumë në hati e të regonë se si ishin vështirësit e këti profesione. Ta është dyat janë në fakt atë. Se dhe nëse nuk e dënë ti së më nëshme bo. Kështë që dëshë me deshtë në me bo. Edhe e du, normal, po jo sa fashion fotografi. Dështë ta ka pas që nuk ka pas ashtë foto që shkom pritë, se nuk është vish për marë aparatin, po dalë për bëj, do është më pas pa kujdes e drita, se më zakon është punoj me dritë naturale, kështu do është më pas kujdes dritë naturale që ki dilin, ku është vendi maj mirë me fotografu, unë zakon është hije në shvizaj shumë, në dilë nuk është që kam shumë qef me fotografu, puna që edhe te editim është ma letë, plus djeli shkakton në hije, në ftyr, rruza, qëtë ma shumë si dhe mështë dhe femrët. Por, a paguen fotografët kur e dim që ata bëjnë kujtimet e shumë njerëzve? Unë për vete e kom zedh një mesatare që mundën me përbalu ndoshta shumica. Nuk është që është ndoshta shumë shtrejt, po jo edhe shumë lirë që me pas mundësi ashtë, kështë që e kom zedh një mesatare, po besë që është e pranushme. A ka menduar në hati që ti mbledh imazhet e bukura që të gjitha në një ekspozit? Fakt se shtë s'ku menu, problemi është cilat fotografimi zgjedh. Sone, së dhe bëjt fëton, thëmë, wow, që kjo është ma mira dhe i tash. E bëjt tjetërën, wow. Kështë që gjitha herë sa e të bëjt fotografi, gjithë është wow, wow, thëmë ma mirë se kje tjetëra, kështë që gjithë se nuk është se ku menu. Edhe ndoshta në tardhë me muna me hapa një ekspozitë. Të jesh një fotograf, jo vetëm që nuk është e letë, për ka dhe sfida tjera duke filluar nga disponimi, nga vendi dhe koha e shkrepjes. Si do qoftë, në hatin a ka dëshmuar disa foto nga vendi ngjarjes. Unë zakonisht punoj në manual, se kë e ka mundësin manual, automatik, ka mundësi tjera. Unë zakonisht e përdorin manual, që mund është ti vetë me komandu këta qka përdem, dritë, sa përdem e pas. Në gjyrat e dësene që automatiku nuk të lejan. Të është kjo pjesë e blurit, të fokusë, të manuali e ki mundësin të vetë ku përdojnë me pas fokusin. Të automatika e vetë, unë e më faktë ju mësu me manual, kështu që e përshë manuali e ka këtë mundësin e caktan vetë pikën e fokusit ku përdojnë me pas. Kështu që unë e ose du me marë përshamu të kjo pjesë e këto, ose du me marë fokusin të këto drunat, ose du me pas fokusin në apa. Kështu që e caktaj vetë ku përdojnë me pas. Në foto
Rafi, në shkoa që të rikthemi në studio dhe për të vazhduar emisionin me intervistën kryesore. Për sot kam kënaqësinë të prezantoj këngëtarin Faton Jusufe. Përshëndetje Faton, mirë se erdha. Përshëndetje, faleminderit shumë për ftesën Albina. Përgëzoj fillimisht edhe për studion e mrekullueshme, ambient jashtëzakonisht i ngrohtë. Faleminderit, shumë është kënaqësi me të atëra të lartë për suksesin tonë të fundit, që po të shoh shumë entuziazëm, shumë punëtor. Çfarë është ideja me bani këngëtil? Në fakt, Orkestra Dikoriko është me lu para disa vite, unë i këmë bashkë të ashtë si ku cili vetë ka qenë. Me Dikorikon një periud gjatë kemi performu dhe live zë disa mbramje të ndryshme, po refona që jemi një katër që jemi të angazhum projekte të ndryshme tonat ose punë tjera private. Kështu që na nuk kemi mujtë të nku me punë bashkë, po erdhë koha kur edhe fillum edhe projektin e radhës një kong, jashtëzakonisht e veçantë, etë një këngëtari, një rapsodi të asaj kohe, Riza Placa. E refrenin e kësaj kongë na i kemi këndu në shumë performanca që kemi pas edhe mbramje ndryshme edhe u pat kriju, pa duhet si një lej hiti edhe u identifikojshme në fakt paka shumë të njerës me kurar të kuat që e këndojshme këtë pjesë këtë, wow! So, me ndonë që keni mbri efektin që keni do ashtu e di që kanë këtë remake zdo dhe të ma shumë për ishton tregut muzikor, një këmë me do gjuar ma ire për në kërë vjetë. Në fakt, na si formacion, në zdo mbramje pa mundur ka qenë që në bili mujnë me thonë një 50% pangët ma dy vjetra që kemi bo, i kemi përri për punu, i kemi rikëthi pra paka shumë njërën tonë që kemi të parodizume, pak satirë, që që jemi konë pro kësaj për me i rikëthi shumë kongë të vjetra, do shtë ata shumë bo pak si lojtë trendi, përna në performancat live, shumë se në kongëve i kemi që shka shku kjo bashkëpunimi i katër se fantastike që shumë thonë që por rene tashtë edhe njëtë në këtë shme bashkë? Po, në fakt nga kemi pasë edhe në fakt ona shoshnore vazhdo në tjetë gjithmonë, po thash angazhime tjera private edhe normal gjithë si sëllë këntar ose edhe në instrument në rast të caktume, po një shka është shumë e mirë, dhe më thonë jemi e kemi atë humorin tonë edhe atë e kemi grupin tonë që ndoshta edhe flasin, ndoshta jemi shumë afër në distancë, venë për kuporim, te i sa të bomë i bashkë buvaki edhe fotët i qojmë në një shoqit të hymë brenda buvaki edhe kemi një raport jashtëzakonisht mirë, e mësë të flasë më këtë mojnë a muzikë që nuk diskutohet, po shumë shpetë më një mëna po edhe në disa vendet caktume që kemi më rikëthy. E bojmë publike në rjetët sociali kësmet. Qa të do me thonë pas kemi me marrë vash? Po, jenë disa vendet që kanë zhuj interesimin e madhë për rikëthimin tonë, po të thash, nuk po mundemi prapë me e caktu një ditë, base qëto kush piko obligimet e veta. E ku e ke gjithi vetën, ka të manjë në solo, apo ta shpevrin që duhet po ti të zamra ma shumë? Në solo normalisht, e këmë thonë edhe shumë intervista ndryshme, nuk është diçka shumë risi për mu, saj për këtë saj punën, pase profesioni muzika, si instrument, si vokal, që të shkojnë një familje jenë, që që onë ndihem shumë mirë, tani për tani, si do mos viteve të fundit, jem ok. Ta është janë mëngjërimet e viti 3-a, do të marrë një pjesë, mëna e projekti? Po, do të marrë pjesë, ta është më përfundim dy kongëve të minja solo, ta është më varën, me një do të me marrë pjesë në mëngjërimet e viti 3-a, me disa produksione dhe private që i kemi, kam edhe një bashkëpunim edhe me një ndër prej bashkëpunëtorve që jemi në dukore në Fata Sojë, kemi një një kolaj prej tri kongve edhe ato e një kongve vjetra që këtë njëri për punu edhe kanë duar jashtëzakonisht mira, kështu që edhe me të edhe në më thonë jemi në disa gjirime se projekte të ashtë punë për vitin 2018.
Po që shtash për sezonave e rësët kom pa mja fakte? Sezona e mirë, që se në bere qatë versë që shumë mirë. A i milonëve që faton? Sezonën e verës e presë më kështu si për hastret. Normal është... Sa për zhata, jo tre mund? Po jo, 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 në zhata e mund. Kështu me darës ma është zakonisht mund, në thonë, tri avë dheri një mund, kështu që është e farë vërë. Tamon intenzive. Vo, intenzive. Flasë prej mesit korikot ose ndodhë ka njëra jadata një zetë, teri ka 15 kushti. Ta njën ashtu datat, jo këta një rendë, kështu. Po janë Pastaj pjesën tjetër, po. Keni kohë dhe për angazhim? Mune të kërkon shtatori aty këtu pak, tetori, po koriku, mesi koriku dhe nga mesi gushtit vetëm fillon, edhe farë. Po, ndo një moment që sharak në shtatë që t'ka ndodhë, me ndohë në shikuesit e zoomet? Ka shumë momente që sharak e që ndodhin, nuk është diçka për me vequ, ose me majtë në mendë, është ta, se gjithë natë, për shumë, në këtë shkojmë të relaxum kuptimin, se e presim normal edhe me gëzim, se është pune jona, është zanati jonë që mbjetojmë edhe prej saj, që që ka momente e zakonisht mira, në më njemi të në kohën happy. A shkojmë tash me një blogë shkurt marketingut, pas taj këthejmë me një lojt, të cilën është taka shumë si sfit, që nëse je zote e kalon, nëse jo ngelesh edhe pason dënime. Shkojmë marketing dhe rikëthejmë historia. Reklamës u këthujem për sëri në studio dhe tash është koha për këtë kuti. E keni parë në edicionin e parë të sezonës të parë, e tash në edicionin e nuk di të sezonës 2, që e kom përgjith protagonist Fatone, nga se di që është njafti hapur me medjave, zbesoj që kam e refuzu. Kjo është për ty, edhe tash ta spjegoj e surin e lojës. Janë disa pyetje të djekë Fatën Zeta që ti duesh me ju përgjith. Në rast që përgjigjësh, ose gënjeshtër, ose vërtet e din vështet dhe zote, nuk e diona, e nëse refuzon me ju përgjith, do me thonë ka me pasu një dënen që kemi pi x një ndërgota. Do me thonë nëse jënë tri gabime, kemi pi dhe shijat. Nëse jënë ma shumë, po ta fale. Do me bo. Kështu që... Ka gotat si pritojnë, për... Ok. E din është ta e limë su në për mbronja. E pi dhe vë të shumë. Esenca është kjo që nuk undi qëfar numri me talonë si shifër për me përgjith, po ma se e ke marë mundin marë këtus, po kjojna me 3 as 4, po me 9, për shkak se 2 do ata, po me ndoj numri 2, 7 është nuk i korek, po me ndoj 2 korek, kështu që numri është 9. Kjo është për ty, kështu që mundësh me Neymar, edhe po me hap, edhe me përgjith në... Po shifë të gjohë këtë në mbyllëna. A lezën të janë? Te te lezën, batë do të përgjizën batë. Do më vesh për të shyre. Në për klube... Vetëm lezoj e pytjen të jemi ma korrekt. Po, në për klube... Pas, jo, sap. Sap agunë. Po, sap a ka fitime që përkëndëm ka shpesh. Në për klube, dhe mona shumë rarë, qmimet më kënë wow për me bo, po jënë okej për standartën dhe vendin ku jetojnë, normalisht se shumica vendin nuk kanë hyrje për shumë. Po ti e ka refuzon me banë përgjigjën, po më thu veç standarde. Të e kemi dëgjunë për gjitha media tjera, po besaj që ndoshta mund të shme e apnë shumë diçka pak. Po të thash, nuk është, nuk kemë pagesat këgjatë më. E pëse këndon ka që shpash, pro nëse më ndonë që zërjetu kja përgjigjën? Nuk është, tash mund me qenë një vend ose dy, se ka vende tjera që ma okej, po në përgjithësi e thash nuk është, po prap është okej, nuk du me mohu, nuk du me mohu që është pak. Okej, pra po ta faljëm edhe përse në rëtë. Që kjo, mbase, po dhe përndu këtë mbase nuk është pak. Okej, qirin tjera, e para në shkojnë. Vërata më palide që kemi pranuar. Nuk ti, dhuratat zakonisht ja kanë qëllu, ju pëse për më bo që në interesant, po dhuratat zakonisht ku në kanë ardhë, kanë qenë shumë të mira dhe shumë bile të papritu në dëjnë. A marrë shtash dhurata? Zakonisht në
se e stau se ditlinjen. Te, a bën shpesh? Unë e bëj. Kadal. Po do të kemë madhe të çu siflet. Po s'keni penduar deri më tani. Ço e ke bë ose je pendu që nuk e ke bë? Çdo jeta është më shumë sën batica dhe zbatica ko çdo herë mund të pas ka bine po nga vime trasha njuke deri më tani kom pos shumë kujdes basë normal jam edhe familjar edhe edhe i përpushtuar maksimalisht familjes edhe po do shta ku një bon të shka vish të pas zakon dhe se që një deri më tani jo ishola s'ke më pas kohë ishola ishte vetëm pytja ishola e katër të kohë Hajde një dënë e më faton. Sa shpesh merë bakshishe? Êshtë tjolla për performanca? Po. Besëm, jam dështa edhe i thujmë e kom komën e letë dhe bashkëmëtor të mi kur shumë se për lojët ndryshmet në aja, nuk është gjithdasma edhe në përklarën ndo e kom komën e letë edhe Morën. Për shambull. Cifra, s'kesha thonë për me. Okej, a për të ndrojni? Për për një, se e për të ishte me shifër me folë. A ty ishte edhe qëllimi onë që sa do pak një ofru shikuet dhe... Ma mirë e pranej dinimi. Okej, uj, pro, e kësë kime ti. E, vrejt. Qa kjo më një? Ishte me krep, uj, me krep. Mos me ndoj që pështon ka shletë. Pitja e gjasht. Oke, është përgjithje jo. Pak ma interesant, nuk do të dhe shkë. Nuk do të dhe shkë. Kretat. Kur je përla me gruan, erën e fundit. Ose për çka përla? Zakonisht, me u përla, konde e arsyet, lidhe me Jo për lanje, për diskotim. Une e shofë si diskotim. Normal, qoshtet familjare. Ne kemi në të fi, një vajzë e një gjarë. Ta është do me tonë, ta është vajzë a shkojnë në klasë të parë. Ta është përgjëtësia është shtu maksimalisht normalisht. Me shqipoj ecë, si dhe tyra. Do me tonë, ndohë në herë në lidhja me fëmijë. Kështu nga të resë sa diqka absolutisht. A i pëngon asaj profesione që ndoshtë ati i bënë edhe jetë natë? Po, nuk është puna me i pëngu, mba se fillimi lidhjes ka qenë kërë unë edhe të më kam qenë në këtë punë, edhe në këtë profesion, që që besej që ndoshtë atë brendi në këtë që është në dijet, po e di që Ska diçka shumë për më ushqetësu. Okej, kallon të tjetra. Shala bashkëshortja zana. Nuk reagon kur gjë. Me cilin këngëtare të estradës dhe të kështë flirtuar? E pranoj vetë. Okej. Êshtë e shtata. Shumë pytjet. Këmira, nësi ja. Edhe kjo bakshishë me i madhë që këni pranuat. Nuk e ditë karo. O, jo, ka qenë sa shpesh merëni, edhe ka qenë pjesa tjetër me i madhe që këni marrë dhe rëmë tashë që nështë të ka motivu për me vazhdu. Po bona shumë i sinqesh, besam që nuk mirëm me i shkru ose me i analizu sa për shumë ose pletë 18 vjetë njëm që në skenë, ka posë bua kjerë qitra në 7
kogja për të loja. Po kur nuk e di kështu me numra, nuk po du më tash me unë adenimot. Nuk i ke kushtu rëndësi. Nuk i ke kushtu rëndësi shumë për shumë të soni, ose me imoj të nëmë për shumë. Okej, me që po do kështu shumë i sinqert, në vëta falim. Që të falë, mani? Okej, u vajzë më të kitan. E, të ta. Arashe. Shkjeve dhe pak se njësë. Po me ti me si kletë shumë. Nështë akur kejtë? Ka, më barët. Për momente, po një natash pak e si kletë shumë. Pyt jem pasu se të fundit, se cilja ka me qena, që nuk jo, të dhe më përgjigjen. Jo, dhe ju që përshkak që përshkak po ma hershme të kenë kogja pak si kletë shumë. Dhe duna du me mendu shtu një frik, frik nuk, frik nuk, frik nuk më pas diçka që me pas në kujtes. Besëm se kujtu. Qa mi to kësa kujtu? Ushtë shumë e let, ka man, më zbaj garën, shumë e let. Në përmbrame jo ku shkoni, kur bani bashkë, funksionon t'i shka nuk funksionon t'i shka. E po, brava, super. Unë shtinë e pak një... Unë jam në punë, më ndohë më konë shumë strikt edhe në rarë, edhe zakonisht pritjet e dikujtjetet më konë shumë nësi. A e dhe sakt, të që në mësi. Që pritjet në kopë shumë i fasë. Sikletë shumë i marë, dire. Shumë i shumë unë qitë në tragë. Hajde së shumë më së poderë një qka shumë. Tu i lutë patroni o mërë. Po më basë ti ke. Se la është? Cili rëgë do e refuzoje? Ludo apo gej? Nuk pëtë të dhe e bërë. Kë fundit... Qëra, mi refuzu gjithë shysh. Dyja. A, gjithë shysh të bërë. Pa ta njënën... Që shtojnë fëmija, dërë manë shumë mamin a babin. Birja, e për që kjo është kurda, asë mija dhe më dhonë nuk din me të bërë dalime. Kështë e... Së pashtë të përë. Gëzuar. Unë e po piu i gëzuar. Falinderi. Ajt, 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 se ju bjen me piuve. Të bafë të mirë. Falinderi shumë. Shpresoj që lukë të në ta nuk i... Për nuk e ka fort problem. Pytet zakonisht. Pytet i paske pasë e zakonisht. Normal, interesante, po... Relaxo, ta është se nuk ndonë gjë, ka qenë si është pytja. Jo, absolut, super. Normal, po nuk është pytje pa përgjegje, po e fundit, ajo nuk ishë mund ndoshta në erë dhe me u mendu dhe të vete. Po, me së pytë kemi parë ndoshta dhe si aktor, të seriali o kamit. Jo, ka më puna, nuk kem asë, nuk kem pas anti... A jetë të tyra? Normale, ja, nuk është sa në qënë të kriju më se që zhvillohen një jetë, po të vetja dhe karakteri jam që e ti që shumë këto nuk shumë. Okej, më së shetë, a i shumë si pytja. Se pak... Ta shina si shumë i nësikler. Kamera mërë në ofër të kundukët. E nëse pak edhe në dzetë më vjenë, pak në dzetë, së dhe koha. Në po të falenderojmë shumë që ke dzetë, ko të interes në që pjetë e mi. Alvina, falenderit shumë edhe për këtë lojë. Edhe për hapsinë, në zakonisht që je shumë ofër gjithë artistave të na. Që që të përgjëzaj edhe njëhet për emisionin edhe për në ndjetë në superiore që mështë. Falenderit shumë edhe për gjithë të shikueset e emisionit tënë. Kudo që janë, po besoj që kemi me i ofru edhe gjonat mira në këtë sezon, sezonin dimro. Falinderit shumë. Falinderit shumë.
2017 a gjeti në Shqipëri, ajo mori pjesë në kompeticionin atje Your Face Sounds Familiar. Bëhet fjalë për këngëtaren e njohur Flaka Akrilani. E tani për Zoom në rubrikën Shtadit Këto, ajo tregon projektin e ri që e ka sjell tani. Dev Star titullohet projekti që Flaka Akrilani solli këtë javë. Kjo këngë është në bashkëpunim me Pancha City. E Flaka bën zon foli rreth Dev Star. Ideja e projektit Dev Star është ka qenë i finalizum si projekt, si ide para emisionet Your Face Sounds Familiar. Mirë po me që isha pjesë e showit, me duam që 30 pakës në njështje këtë projekt, sepse s'kësha dëshirë shumë në përzi. Ideja është gjithmonë ajo që une e du shumë tradicionalen, edhe jam themen shumë tradicionalen, edhe defi gjithmonë ka qenë instrumenti si e vogël, instrumenti e mi preferum, edhe tu e pas për asysh që e koha të ngrimën shumë dhe veçan, absolutisht nëse e krasën reggae music edhe me motive tona, me def edhe me ritmin që i kena na, nuk kanë ndë një dalim shumë të madhë, se dhe na e kemi verën tonë të muzikës. Edhe kisha shumë dëshirë pa tjetër me full defi në muzikë, në kongën që e ka realizu Jimmy on the Beat vlojim, që e ka bu një mix të hatoshëm. Kjo këngëtare, cila që nga fillimi është financuar vetë për këtë profesion, përmend bashkëpunëtorët të saj, të cilët i kanë qëndruar afër për vite me radhë. Finalizimi dhe masteri i kongës ka qenë në Big Mouth Production, tek Pancho City, do me thonë Pancho is the owner. Kështu që veç kë ka qenë, do me thonë, një bashkëpunim jashtë atyre bashkëpunimeve që kemi pas deri më tash, se na kemi edhe studion tonë, kështu që unë e kom pakës problem me dollë jashtë asoj me cilin jam su me punu, sepse Gjimi mi din shumë tripat e me, më përshtuatet shumë, mirë po, që në të ardhme nuk i dijet. Ndështëta ka shumë producenta edhe ka shumë studit tira që me të vërtit ja vlin me punu me ta. Me Bledhi Malushen, e cili e ka direktu komplet videoklipin. Gjatë kohës imi me ndu me shti edhe dhin, me shti disa motive edhe të kohës moderne, edhe tradicionale tona që me i tregu botës që duhemi me edosh tonën dhe me promovu tonën. Flaka Akrilani përveç prurjeve të reja edhe me performanca live nuk ja len letë, por si pasoj artistët nuk paguen ashtu si e meritojnë. Kisha pos dëshirë veç një sen me kon pak ma në regu, me qenë me vlerësu dhe në mënyrë financiare, live nësua e vlerësuen që ata me CD-ja. Jo, sëpse mundohen që gjithmonë mi pagu këngëtarë komplet njëjtë, edhe asë një këngëtar nuk mundet më pagu njëjtë, sepse asë një këngëtar nuk realizën projekte si njoni si tjetëri. Dikush realizën ma shumë, dikush nuk realizën hinë, që dhe mojnë jetën e vetë komplet me lojva, që kur gjo nuk apru në projektet e veta. Dikush ka buqat shumë, so që është gjëna, me, do më dhe me dëmtu me një pagesë të tilo, në luftë e bëj gjithmonë këtë qështja. Gjithmonë në soj përket pagesës, unë e buna personi, gjithmonë ma i keqi. Projektet e soj të gjitha kanë mesajët të cilat aja dëshiron t'i vedisoj njerëzit me përësit për mes zhëndri që e këndon. Qka me ndon Flaka për trendin e muzikës me CD? CD, besom që është, adin si X, që është matematik i pas bëllume dhe i panjohër, për mu dhe që kjo është diçka shumë e panjohër dhe e pa kuptushme se me pas ditun e formulën, e kisha zgjidhë të shta, edhe kisha të regu që kjo në gabim, po s'me me dojnë veqën e me thonë në gabim. Unë s'për thamë që është gabim që atak me me CD-ja, okej, nuk jo mojnë edhe që është me kënë live, okej, ki qef me kënë këntuar, kënën me CD-ja, it's okej, unë t'a bëm puna. Mirë, po që është vërsu o qajo dhe pas ka mundësi mu vërsu qajo, pëse s'pas ka mundësi mu vërsu live-i. Ku krejt bile-bile është diçka dhe një plus se se cilë i vjetë e vishë dhe tëtë a bënë që të kongë, a bënë që të kongë, a bënë që të kongë, a bënë që të kongë. Edhe ti dushme ku në abiden disponim për me ndrysh disponimin gjithë dhe.
Ajo më tutje tregon se klikimet edhe mund të blihen, por si pasoj me rëndësish që të ketë prodhem, e si vlerësot nga të tjeret është një qështje krejtësisht tjetër. Në nuk jam punë asë një artit që presë shumë klikime edhe me dolja është limitit, sepse e dim edhe qysh mirën ato klikime ka njëherë. Une këtë që ka përdu është me marë mesajë njërës të komplet këngës me videoklipet. Nuk jam këngëtare që ju përshkot në shumë stilit këngëtareve tona, edhe ndështë e kanë atë frikën ajo dheza së dhezë me mu. Po, unë që jëmë shke që jëmë. Apo kuptajnë, se e këshyrën edhe këtonin tjetër, po në nuk jëmë pëj pare. Apo kuptajnë, bashkëmëni jam në sjellë fitim shumë të madhë dhe nuk e kom qasë si stilit që e kom shumë kër efekt dhe kom shumë kërkesa dhe ndështë apër që ato nuk e marrin mundimin me thonë me flokën për bunani bashkëmëni. E zjartë, unike dhe me stelë, Floka Kreloane ka në qef modën dhe kjo është pikërësht arsyeja që ajo vishet me shien e saj në përdiqëmëri, ndërsa për spektakle dhe videoklipe ajo e falenderon dikë me zamër. Si tip që shion edhe jam shumë faleminderuse për se cili njëri që e takoj saj për këtë punën që e bëj bashkë, për shembu. E kam ma lecë pëse fashion dizinjaturja Duna Matoshi, që në këtë rast e falenderoj shumë për kritë punën që e ka bu për mu dhe ka posë nerva në duru dhe i tash. Edhe kritë ato kreacionet e sojt bukra që i ka realizu për mu e falenderoj me zamër. Për shabu, për këtë rast e kam shumë atletë sepse Duna gjithmonë më dimaj. Por, ku shë ka banë rëvës flakën për herë të fundet? Po di, ndoshtë asoj për këtë veshës me thonë që më kanë du njerë më ka të shtikla edhe kom dollë dothën. Edhe shqyqë që ka qenë verë dhe jëmë gjendë në situatë. Ajo normalisht që për shambull stresin, dhe njëherë nervoza, to janë të pashmarqme, po që unë i duroj sepse janë për muzikë. Nervoza tjera së duroj. Ajo, së po di, që më hapë në vëzë në vëzë. Me të kalëzu drejtë, se më të jëllon shumë hapsirë me më bunë në vëzë. Gutëm për vete, muzika rënd por Njëstëmi me vete, për mu është me dodje e orë Po do ty, najër mi po Me trup kom dur, kry, najër mi po Dresoj e au, kry, me munen me kodë është emër mjaft i njohur në skenë, emri i timës së shumtë gjendet në përdasma, bëhet fjalë për këngëtarin e mirë njohur Ylli Demaj, ai për në Zoom zbulon shumë të pathëna. Emrin e ti e gjeni më shumë në përdoasma dhe ahengje familjara. Bëtë tjallë për këngëtarin Ylli Demaj, cili për në Zoom të regojë si shkoj sezona vitë 2017. Kërësisht sezona vejës kalla, i kalumë shumë mirë. Kemë pas një sezon një është zakonisht në ngarkume se në kërësisht këjtë këngëtarë të muzikës populore është edhe gjithë edhe zhoneve tjera, po e jonë është pak më ndryshë, zëna jemë live, ka që një sezon një është zakonisht në ngarkume, po falë zotit. Edhe punës që jemi përkushtu për atë punë, nga ka hecë mirë dhe e kemi kalu që thojnë poplën me faqet barë. Ylli tani më ka filluar punën për projekte të reja, me të cila do marë pjesë që nga jo avarqme në gjërime të vitit të ri. Dy kongi kam përfundoni me vokal, kam met me disa gjona aty rreth producenti që i regular, miksimet edhe me danë gjërime. Këngëtari Demaj është një ndër të paktët artista që ndër preferon që krimet e ti ti mbledhë në një album. A ka fitim nga kjo pun e thët vetë për në Zoom Ylli. Se për këtë këngëtarme në pofoli nuk kështë nëjë përfitim personal të unë. Edhe është thjesht një reklame mirë që i bëhet për njëve. Me gjithë se mire the albumet ka në radhë mu vjen shumë keq për produksioneve që editojnë këto gjona se edhe aty një bjen fitimi. Po, shpesoj që me YouTube me klikimin është edhe aty e gjojnë vitën në zirën pak ma shumë se. E kur jemi tek përfitimet personale, ky këngëtar zbulon për herë të parë që ka pasur oferta për t'i vlerë klikimet. Po, ka rrë kom pasur shumë oferta, më kanë shkrua, dhe me shtu e pej atjet, jo më që ata që mjojnë që më dojnë që talet e këqyrin, nuk më vynë ma te për kur gjohë. Dyshja fantastike e verës që shkoj ishim pa dyshim Ylli Demaj dhe Yll Kakuqe. Si shkoj bashkëpunimi me styra?
Po e me thënë drejtë në Ylkin e kam shumë shoqet mirë, edhe ka vite që bashkëpunojmë, edhe ka vite që kemi kongë bashkë, kështu që edhe ne përdasëm e jemi shumë aktiv bashkë. Ndoshta jo ka qenë edhe kena gjithë një gjutë për bashkë të muzikës populore që kënojmë dytë edhe jemi, thëmë drejtë një aktiv në këtë rrymë të muzikës. Cili është mendimi yllit për muzikën Tallava? Unë nuk e kam hu Tallavën kurrë dhe nuk e mohoj. Po të tregoj drejtën, kur kënoj kongën Mihane, unë nuk jetë dikush ulën tavolin. Po më nej nuk jetë ulën karikë, gjithë jonë maksimum. Edhe e kënoj Tallavën, i kënoj këtë zhonërët, saj për këtë muzikës popullore, me kongë vjetëve, me... Moj me thonë që jemi me grupin tim, me Farukun që kam bardhin, Ergylin edhe Muratin, i kemi gjitha zhonët me një dasëm. Veç nuk di me kënu hip-hop, R&B këto zonë nuk i di se nuk është natyre jamja. Kjo është gafa më e madhe që ka bërë ndo një herë kë këngëtar. A do të ka e të hupë tekstit dhe mund. Ko ka bo halakom edhe piskom, s'po dihet sen, ku shkon pedon, hajde luj që qek. Hajde luji qyqet, mori shyret, e kahle krejt sa pas kahle zet. Hajde luji qyqet, mori shyret. Ashtu si që tregova në fillim të emisionit, sot ka shumë ekskluzivitete dhe ngjarje interesante. Më interesante, pa dyshim është protagonistja seksi që gjendet këtu pranë meja, bëhet fjallë për Arnora Ademaj. Mirë mbrama dhe mirë se ke ardhë. Mirë mbrama, faleminderit. A mujtë e marrë, dhe mjoga. Venzi. Trafiko. Venzi, dhe isa përbohem gati, se na femrat. Po, ma, zakonisht vështë në rëndësije, këto dhe përduke shumë bukër. Falim gjeri shumë, është knasi. Flasim tash për punën tënde në Radio Televizionin Publik të Kosovës, si prezantuese e sportit. Qësh është për ty kjo si eksperiencë? Realisht për mu, emisionet sportive dhe prezantimet e sportit për mu janë shumë knasi, sepse unë vetë kom dalë nështë e përsi si prezantuese prej emisionet sportive. Kom pas fatë me punu ma herë të rrët 2 vite në një emision sportiv. Edhe kom hezitu, ndoshta shumë a shumë rikthimin tim televizion për shkak të sportit të cilët unë jam lidhë dhe në falloj forme si kur jam dashuru rrëth sportit edhe zdo që ka të bëjmë me sportin. Hezitimi im ka qenë në drejtimi media për shkak që kom dasht, dalë aty ku unë flej edhe unë e ku e një mas miri, fushët të cilën e një mas miri, sa përket botës televizionit është fusha e sportit, edhe kom dasht pikrisht. Kom dasht sportit, cilë sport për që ma shumë të pikrisht? Po tash, në kara me punu mas gjatë është futbolin, nuk diskutohet edhe. A din me lujtë futbol, ka qenë në top. Me lujtë vetë nuk di, po me fërqil lujtë edhe me analizu ndeshit shumë mirë, për shkak të punës, edhe eksperiencën që unë e kom pas, po edhe kjo më ka bo mu lidhë shumë a shumë, edhe sinqerisht po flasë, jam shumë e lumtur pasi që rikthimi im është pikrish fushën e sportit dhe pikrish aty ku unë e gjej veten. Sigurisht do punë ka merë ku për kushtim, angazhim shumë i madhë, paka shumë po merë nështë ta më ku pasi pikom gjithë do ditë jave, se dhe sigurisht që angazhimin duke me qeni te për të mirë, po unë jam shumë te principiel, një punë kërë e malë për si për du da gjithë gjemë për pikë njëri edhe du da jep maksimumin nga vetja është. Ndështëta në qëfar do fushët tjetës njëri prejkë shumë fushët tjetës edhe e gjemë veten. Aty ku e gjemë veten, aty ku ndihet mirë, e japë maksimumë, sigurisht. Po, sigurisht me punë dhe përkushtem, marrin gjitha. Arrin, në kuptohet. E me fitness, që shpo shëndrojnë punë, të dim që ke pas një hajkianda, një po, fitness kam, po. Famrave, apo gjenë ku me shkuat aty më përkushtu? Po, unë e kam një biznes timin po bënë rrët 2 vite, kam një fitness vetëm për famra, një fitness nora. Unë paka shumë kam gjelë anash për shka këtë punës tani, edhe me vetën të lime pak, edhe me dhe të angazhime për fitnessit, mirë po i kam punëtorët, i kam shoqja ime, është menagjera, është Albulena, cila e udhëheq tani komplet pjesën time, thjesht ma ka letu për shka këtë punës në televizion, pasi që në e dim që puna televizion të merë shumë ko.
ndoshta shfryzëroa si falendëru këtë stopin, sepse jam shumë mirë dhe sinqerisht ma ka lehtësu, po ka jashtëzakonisht interesim shumë të madh, tash po bën 2 vite që unë e drejtoj këtë biznes dhe jam shumë e kënaqur. Ka edhe shumë fytyra publike të cilat janë pjesë e fitnesit dhe shumë femra të ndryshme të cilat e zgjedhin fitnesin tim, sigurisht mua kanë bën derë dhe shumë mirë, ndoshta sepse afërsia me njerëz, me klienta, ka qenë deri sa unë kom ha biznes dhe afërsin kur e shen nështë dashamirsin njerëzve, njerëz të cilët besojnë qoftë për punën edhe shërbimet të cilë ofrojnë, mirë po edhe kur të vinë, dojnë, halët, brengat, me ty është një knatësi shumë e madhe, sepse unë po them në atë fitness jemi familiarizu një për lejforme. Me gjitha femrat edhe... Do shta ushtron edhe relaxon. Po, jo, përveç që ne ushtrojmë, familiarizohem mirë, për shumë herë ulemi, debatojmë, pim kafe mas fitnessit, gjë që e bën shumë të rëndësishme në shtadhe, se sa këtë fitnessi ona pjesa e tjetër, sepse dijen rahat, dijen si shpinë tyre, dhe vinë me folë dhe mindoj gjithë gjë që i prekupan jetë atyre. Kjo pra është veçantia fitnessit në ora, për ta që në shikojnë femna që do mështë në shku. Jo, për më duket mu edhe është bërë një loj vedisimi i femrave. Jo më vedisu shumë... Për me bërë rutinë. Po, është edhe për flasë ju vetëm femrave, për përgjësi njerëzit, është bërë vedisim shumë i madhë rrëth fitnessit edhe rëndësin e të qenërit shëndetshëm, sepse nuk është pa tjetër ti me domë, zdo me formu një trup bukur. Shumë a shumë është ashtë të rëndësishme me pas një trup shëndetshëm. Po, po tja, ke pas ndonjë lëvdatë, ose i pse jo dhe kritik për jo ushqe ho kështu, jo kështu masi vetë mirësh me atë punë? Po, në konsultuam vazhdimisht dhe ditë, ndoshta edhe ka kritikat nështë e ka edhe lëvdatët edhe jom pjesë e jetës gjitha, kështu që përgjësi, ndoshta komentit pozitiv janë shumë atë më dhaja, kjo më bënë ma të rësishme, sepse... Po, sepse ne nuk mundemi asë njëherë t'jemi ndoshta të mirë për gjithë, ose që gjithë t'jënë t'knaqë, ndoshta për arsë ju t'beta njerës, nuk mundeshti me qenë e mirë për gjithë, nuk diskutohet mirë, për kur merë një pjesë të madhe, dashamirësi ju në thash afërsi në konvrejt, ndoshta dhe dashamirësi në njerës, vështë vetëm kur ki afërsi, si në biznesin tim, që ki afërsi balë për balë me njerës, me klienta, ose pëse ndoshta deri në hapit biznesit, rrethi im ka qenë shumë e ngushtë. Në momentin kur ti shoqërohesh edhe afrohesh afër njerëzve në masën më të gjatë edhe shën një dashamirësi të cilën po ta ofrojnë edhe të besojnë për punën të cilën ofrojnë, kjo është bën shumë më shumë ndoshta edhe mundi mirë me veten edhe një farë relaksimi kur e merr dashamirësinë e njerëzve. Po, atë klasin tash të karriera jote më herët, kur jetë cipsua dhe si femra më e bukur, edhe me disa shmime, do më thonë, kur kanë qenë vetë sa të herë të organizu me këto, që shka qenë atë herë me ka më e bukra e vajnë dhe me të cipsu si një femër, e cila ka rritë shumë në këtë pikë? Sinqeresht, po klasë, në moshën cilën kam qenë une ka pas muj edhe ditë dhe muj, ndërsa që nuk kam prejkë në tokë fare. Dhe gjatë gjithë kosë ajo ideja, wow, që ka jo mbojnë. Mirë po, sigurisht, dëgja kalën me moshë. Mosha për mu në atë ku dhe andra gjithë vajzë dhe kam cikë edhe maherët, është ketë një kërur bukurie mbi kokë edhe unë kom pas fatin kemë tri. Ndërshta kjo më ka po ma të veçantë përshka këtë kurora dhe pjesëmarrje fëmija vazhdueshme, pasi që unë nuk jo më dalë asnjëherë. Mirë po me kalimin e kohës e kuptuat që ndërshta është një pjesë shumë e rëndësishme dhe shumë e lezetshme jetës, mirë po atë pjesë duhet me përmbush, duhet me mbajtë pjesën e titullit edhe punëve tjera të angazhimit tim. Që mos në ushu? Po, absolutisht po pimë, po është shumë primar shkollimi, është avancimi, ledzimi, janë shumë faktor tjerë të cilat ti du të me përmbush vetën si njeri edhe me kalimin kohës rritër sigur karakter pjekësh, formohër si njeri edhe kuptan qka është të rëndësishme dhe qka duhet shfrizohet pas ta jeta. Jeta tja për mundësi, që du të me ditë me shfrizu varsisht në qfar dhe loj fushat tjera. Sepse ne e dim, nga misin, nga modelizm nuk jetohet, pas ta është dash në preke dhe shumë fusha tjera. Se në mëndon që është zbi modelizmi, kur tash pak e hesh, ndoshta nuk organizohen këto garat bukuris, pëse? Po mendoj që bota virtuale në internet ka bërë ekskluzimin e shumë femrave, edhe ndoshta shojnë femra gjdo ditë që ndoshta nuk merë pjesë nësë një kompeticion të bukuris. Si ka me ndoshta lezeti me i parë. Po, edhe ishe ndoshta si e bukur, quët e bukur, e quan vetën të bukur, edhe jënë fakt bukra, ka shumë femra të bukra mirë, po dëpërtimin media ka qenë shumë a i fështirë në kuën kur kam dalë, edhe tashti
Sigurisht kanë mundësi shumë ma shumë për shkak të rjetëve sociale të promovohen si ftyra, unë shumë dështa njerës që nuk isho asë njerë në televizion, po t'ja u për cilë Instagramat, ka me mija ndjekësa në Instagram, edhe kjo ndështa ka bërë i ka zbe që t'jenë dveqon ato personajë, mirë po sigurisht puna për kushtimi edhe gjëra që ti ofran vetë, sigurisht kanë me dalu, sepse nuk mund të cilësohesh si një ndjekës në Instagram, nështë asë një njëri që ti punan edhe avancohesh gjdo ditë me punën të ndë, me karjerën të ndë, gjithmonë ki mu vequ nëse ti punan edhe angazhuar. Të jasim tash të Instagrami, mas i vetëm informanda, kin shumë ndjekës në rjetës sociale, jo vetëm në Instagram, po dhe në Facebook edhe në disa rjetë tjera, som ka ramet po. Pse ato foto, pse ato poza që gjithmonë jenë për media, pastaj në për media, rozë në për portale, atë pengoj shkrimat? Me rritë sociale kom bëja gjë problem, nga një erë po mi marrin. Disa erë kom pas probleme, mirë po fatë mirë sështë i kom rikëthy disa. Pozat janë ato të momentit kur ti do më zda duesh mi realizu për shkak që sot është bërë shumë trend dhe shumë in, pa qenë rritë sociale ti nuk mundesh me qenë asë portale këta dhjone. Jo, nuk më pengojnë, për mu është për mu është knasi gjithmonë, kur njerëzit merën me ty, dveqojnë ty. A të kanë dohna me shtu diçka që ty nuk ka pëlqy edhe me reagu? Se di, ndoshta une portalet nuk është që ofroj shumë që ato me mshkru ose me mësullmu ose këta dionë. Material që me mshkru. Po, sepse realisht për me shkru ti dush mi ofru. Qëfar do fushë që ti ofran, ata kanë me të shkru dhe kanë me të identifiku me ato lajme. Realisht të jo, unë jam me knaqën, përgjësi, sigurisht ka nëjë lajmë dështëta që titujt po janë shumë që sharak nga njerë dhe vetë me vetin qeshi, ka ndodhë rast dështëta kur e kom thani intervist edhe e kom pa një titull krejt ndryshe edhe kom ra ndryshe me vetë vetën ti me ju mi e kompliku. Thash mëra, a thash unë e që shtu a që ka thash. Po me ndonë që bëhet është këtë randisë në qëmë? Jo, për mu është shumë interesant është ta kur mund të rhek personalisht me lezu për vetën ti me. Sigurisht që masën ka me të rhek shumë ma shumë. Me ra ndryshe me vetë vetën. A e kom pana, që ka kom hangër Po jo, janë shumë të zeshme, jo, janë pjesë e jetës, janë pjesë e përdiqëmeri standa, është fusha cilën unë e kom zgjedhë dhe jom pajtu, dhe kur je pjesë e televizionit, që do djetë sigurisht interesimi njërës dhe kam e qenë shumë i madhe dhe kanë më interesu për jetën tënde, për punën tënde, për mënyrë asë cilë nështë ta kem rridirë atë, jo si ke realizu andrat të qëllimet njëtë, kështu që për mu është knasi absolutisht edhe qoftë edhe këto komendet mira dhe jo të mira, sigurisht një apim shumë knasi, po flasë shumë sinqeresht. Të aludohem me tash mediat rozë gjithmonë për talet, kanë shku që du më thonë ki bëjmë ndërhyrje kirurgjike, cila është e vërtit kanë se? Unë për ndërhyrjet kirurgjike kom full hapa, zi edhe në emision, kom thonë që unë kom operu hundën edhe i kom bush buzë, është diçka që unë kom cik edhe ma iret edhe flasë shumë hapet, është diçka që mund ka po mundi mirë, dështë asë kam qenë e knashtë me vetën ti me natë pike dhe pëse jo, për mu shumë normale edhe shumë nuk e dip se du të mu diskutu kjo pjesë qoftë për mu, qoftë për dikanë. Edhe dje ishte një lajmë pikër është për këta. Është një... Po vazhdan një rutina, dhe pëse te ke pohume, po vazhdan, edhe nuk e dip se përdoa. Në gjojtë i jo. Unë thash, unë kom fol hapta, zi, kom fol në direkt në televizion, kemi qenë biles nën Klan Kosova, bashkë me doktorin e hundes edhe me Anita Mujen, që cilin doktoreshen edhe kom fol hapta, zi, për mu, unë thash, nuk e di pse, nëse njëri ju nuk është i knashën me diçkat vetën e ti, i ka mundësit pëse jo, sepse nështëta jenë gjerat që edhe du të mi pasë mundësit, nuk e di njerëzit nështëta qysh i marrin këto gjana, mirë po nësë i ki mundësit, nëse diçka ti të përmbush, pëse jo, jo vetëm në këtë aspekt, mirë po qëfar dhe aspektit në ndryshëm, nëse si i kënoa që në diçka pëse jo, mu nuk më duke të asë gjë tabu. Tjesh, zë gjë që mu më bënë mundi mirë, ose dikane bënë mundi mirë, në qofë më të një kompleks, qofë më të një gjë që njerëzit e kanë, pëse më së me hekë, nuk e di pëse është ka që tabu. Kur unë e flasë haptas, ose kom problema s'pak, nuk është edhe nuk mundesh me fshesë, sepse janë fatat edhe janë gjitha gjana që ty
marrin i krahasojnë. Po, i ma... Jo, po, si... Amika, jo, absolutisht, jo. Ti nuk mundesh me qenë sikur e para 10 viteve, sigurisht. Normal, se, po, ti si femër, ndoshta, une në atë moshë nuk është që kom ditë, ndoshta mu kombinu, ose mu vesh bukur, ose me boni grem bukur, edhe grimi ka avancu, janë shumë gjana ndryshe që sot na pushojmë, ndoshta une në moshë 17 vjeqare nuk ka pas kësi loj grimi sot që kemi me kontura, me të nxirë mozat, buzë, këta dhjone, ose qërpek naturalure, e shumë gjana tjera. Me kalimin e kohës të formohesh edhe mësën në shtatë qoftë qysh mu duk, qysh mu vesh, qysh mu përshtat një emision, qysh mu përshtat për ditëshmëri. Janë gjitha gjana që ti rritësh, pjekësh edhe ndryshan në formimin tënë, sepse nuk mundesh me qenë gjithmonë 16 vjeqare dhe me qenë e njëjtë. Po të shumë shumë entuziasme për jetë, shumë projekte. Qa po me ndonë tash me vazhdu në të ardhën, apo më fokusu vetëm në këtë emision? A ke me ndonë e me ndo një projekt madhor, me ndo një tem tjetë? Nëse me ndoj me njës pikrisht emision, do tjetë pikrisht emision sportiv. Nuk besoj që do dalë jashtë kësaj fushë. Mirë po nuk i dihet çka sill jeta, nuk e di çfarë projekte mund sjell e nesërmja. Mirë po për momentin jam fokusuar pikërisht këto te lajmet e sportit në emisionin Sport Plus, të cilët ne ja ofrojmë çdo ditë mbas lajmeve që ndrohen në televizionin e Kosovës, edhe fokusimi im tjetër është tek biznesi im që baja ge merr kohë dhe përkushtim edhe aty. Një herë për një herë janë këtu, nuk e di, ndoshta plane kam shumë, po të shohim. Unë kam dëshirë kur gjërat mrinë në nivel, edhe biznesi im kur kam rrinë në një nivel që funksionon edhe pa prezencën time, atëherë e vazhdoj në fushë tjetër. Kështu që kur e gjej një stabilitet në televizion, atëherë ndoshta mendoj edhe për diçka tjetër. A kishe menduar muzikë, në të gjithë mashokun jemi taku, keni se kanë një me këndu edhe bagi është komentuar e tjesë. Që thetë që pjanisi mu bo këntare, e thash hop të këshirë mësë. Se granit e në muftuare në përshëndeshtë në shumë. Po, e kam mikë të mirë dhe këngën e fundit shumë në pëqenë dhe kom dëgju shumë. Unë kom pasë shumë ofirta për me qenë këngëtare, ndërsta edhe në mushë ma tre, kom mendu shumë herë me bo këngëtare, mjë po është diçka që nuk më ka dhanë natyra, dhe une thash jam shumë këtë principje, nëse une fokusohem në një fush atër, nëse unë nuk jam vetë vetja dhe nuk flajnë atë fush, pavarësisht ndërsta përfitim në të mirat cilat mund t'i sjellë, une nuk e vazhdoj atë rrugë, nëse unë nuk është që kom provu na e me këndu t'jem shumë sinqertë dhe mirë po e vrej vetën se kom testu vetën në banes, në tosh, këndoj edhe e shokur... A jasë jemi? Po, asë pak nuk jam edhe kur të mritë ato notat e nalë, ta njës të bëktu aaa. Edhe thu tani le jarë nërë se mirë. Le thash se mirë jarë ku je, se si jemi për këtë punë. Jo, në kom vazhdu fushën ti me në prezentim, aty e kom gjithë vetën edhe vazhdoj këtë rrugë. Thash, duat jem aty ku flej, në punë në cilën e bëj, për këngëtare nuk jam asë pak, vetëm këna bëj gare me granitin. Në vëtë falendrojmë shumë që ke gjithë komuar dhe falim dirit për kash pozitivitat që në këstjev. Herën tjetër, në rëtë ka kemi më ardhë dhe të emisioni me të këshyrë pak. Ok, va tjetër, për mu është këna si gjithë mund, falim dirit, kaluva shumë mirë. Ndështë tani intervistat më të mira, më të lezetshme nga një femër, të cilën unë e kom realizu deri tani, kështu që të përgëzoj edhe të rojë shumë suksesën punën të uaj. Falim dirit shumë, është knaci. Falim dirit shumë. Presim e dhejra, më tjera. Knaci, ishte kjo e tëra që këshim pregaditur edhe për këto jashtë, presoj që në ndarë të kënaqur dhe të mirë informuar. Neve na gjeni për sëri javën që vjen me terminin e njëjtë me personin e njëjtë. Me fillim nga ora 19 në arbrash.info dhe në ora 20 në Ziko TV. E për lajmet më të reja, ku tjetër për pas www.arbrash.info, por edhe në Ziko TV. Për fundua edhe njërë të falenderoj të gjithë sponsorët që janë pjesë e emisionin zonë, përveshën ti me markën e një Ordin Dax Kosova, dërkash për dukjen ti me studio Shehollkat. Natën e mirë dhe mirë veç.